jam shumë e bindur për këtë që them. Lëvizja e gruas për integrim, lëvizja socialiste për integrim, ishte ajo që ndryshoi jo vetëm jetën time, unë kërkova në parlament në emër të lëvizjes socialiste për integrim, kërkova që të barazoheshin gratë dhe burrat në të gjitha nivelet e vendimarrjes. Pavarësisht se nuk u arrit në të gjitha nivelet, të paktën ne arritëm që shëmbullin ton personal të lëvizjes socialiste për integrim, ku të gjitha strukturat i kemi të balancuara 50% gra dhe 50% burra, ta implementonim edhe në këshillat bashkiake të gjitha qyteteve.